Përshëndetje për gjithë miqet e pandashëm të emisionit Pasdite këtu në Art Channel dhe si zakonisht takohemi në pot njëjtin termin me mua Lindi Taliu në emisionin e Pasdites, duke e prezantuar gjithë materialet të cilat ne i pregatisim si staf. Kuptohoj që në fillim të emisionit ne prezantojmë titujt më në fakt pikant të cilët do të diskutohen sot dhe padyshim sot do të kemi në studio një mysafire. Ajo është një vajzë shumë e talentuar e cila në fakt merret me shumë aktivitete të ndryshme përveç se profesion e ka aktrim. Padyshim bëhet fjalë për Shpresa Hashimi, një vajzë e cila në fakt merret gjithashtu dhe me mediat, punon në një radio lokale këtu në Tetov. Bëhet fjalë për frekuencën 88.0 MHz që unë e dua shumë sepse kam shumë kujtime pikrisht në këtë radio. Dhe padyshim jo orresht në intervistë do të diskutojmë lidhje me të qenurit student, në veçanti aktrimin si një drejtim i cili ndoshta paraqyqohet nga njerëzit në përgjithësi sa i përket femrave dhe tema të ndryshme sepse vajza në fjalë merret edhe me poezi. Për më tepër ajo do të na informojmë për këto gjëra në emisionin, domethënë pasdites për sot, një orësh si zakonisht duke prezantuar gjithë rubrikat tona. Mirpo, pastaj në pjesën e dytë të emisionit, kronika të cilën sot e kemi përgatitur flitet për jetën dhe veprimtarinë e Lady Dianës, një personazh shumë i dashur dhe i njohur për gjithë, besoj, dhe në një farë mënyrë do të flasin për jetën e saj dhe jetën tragjike, në fakt e cila përfundoi tragjikisht jeta e saj. Pastaj do të vijojmë me një ndër këngët më të dashura, besoj, për gjithë. Bëhet fjalë për këngën Ushtari Rrugës nga Ritmi Rrugës. Sot pikrisht kjo këngë mbush 15 vite ekzistencë, që është në fakt një ndër grupet më të dashura për njerëzit, mirë po fatkeqësisht ky grup nuk ka vazhduar që të sjellë këngë të tjera. Mirë po, këngëtari i mirë njohur Besniku i Energy Bandit ka theksuar që në këtë 15 vjetor të kësaj këngë do të sjellin remixin e kësaj këngë, padyshim dhe një bashkëpunim mes Membli Krasniqit dhe Besniku gjithashtu. Mirë po, kuptohet se këto tema ne do t'i diskutojmë në vijim. Si fillim ne do të ndjekim një pikë muzikore, si zakonisht kënga përshëndetse për gjithë ju teleshikues, bëhet fjalë për këngën e Vedat Ademit, Koas Kthen, Urime Ditlindjen, sepse sot ky këngëtar feston ditëlindjen. Ishte një ndër këngët e para të Vedat Ademit, Koas Kthen, një këngë shumë e bukur, e sjell në mënyrën më të mirë të mundshme siç mund ta sjell ky këngëtar, i cili vlerësohet si një ndër vokalet më të mira shqiptare. Rikthehemi tani për të vjuar më tutje bisedën, siç ju informova në fillim të emisionit, ku zakonisht japim, domethënë titujt të cilët do të diskutohen sot. Sot në studio kam një studente, e cila tani më hyn viti 4 në drejtimin e aktrimit këtu në Tetov dhe ajo është Shpresa Hashimi. Mirëserdhe Shpresa. Mirëse gjeta Linda. Dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësia është do e rejona, për ty besoj se nuk është shumë emocionuese sepse punon radio dhe e din si janë këto punët e mediave. Po, do me thonë, tashmo jemi të lirë dhe kjo është një, si në përdiqëmëri edhe... Po, është bërë punë rutinë. Po. Mirë, studente aktrimi tani më viti 4, absolvente, në fillim, e ke menduar se kaq shpejt ose kaq nga dalë do kalojnë studimet? Nuk e kam pritë si do kalojnë kaq shpejt. Dhe me thonë, më vjenë si kur sa po hape mbyllë sytë edhe kur e shot tash po hi viti 4. Edhe nuk e di si kanë kalu kaq shpejt këto vite. Kemi pas momentet bukura edhe kanë kalu shpejt po. Po, zakonisht të drejtime nuk kanë shumë konkurencë si gazetaria dhe aktrimi. Ju si keni qenë këtë aspekt? Në fakt po, ka konkurencë. Por jo edhe aqë shumë, por mund të themi se ka konkurencë. Edhe ajo që është më rëndësishme e shoh se gjeneratat e re janë të interesuar për këtë drejtim, edhe kjo është diçka pozitive, besoj. Vajzat, sa janë prezent dhe a paraqyqohen? Jam unë gjenerata e parë që ka ndodhur të jemi më shumë vajza në fakultet se sa dje, do me thonë drejtimin e aktrimit. Në grupin tuaj? Po. Okay. Edhe është diçka që nuk ka ndodhur ndonjëherë, sidomos në rrethinën tonë. Edhe vetë ajo të bënd të ndjesh sa më pozitiv rreth kësa gjëje, përshka këse e shoj se ka njës gjërat që jenë më ndryshe, ka njës të përparojnë gjërat edhe aktrimi ka fillu paktën prej gjeneratave të reja që je si qka pak më e zakonshme. Kuptar. Unë sa e din shkollë të mes me t'i ke qenë mjekësi. Nga kjo përzjedhje që të shkosh në aktrim, se e bërë e këto përzjedhje? Në fakt, mjekësia ka qenë disi si dëshire prindërve. Ata doni që unë më shumë ka mjekësia, mirë po, u ja plëcova dëshirën edhe atyre, mirë po, tash dëshirën vetë vetës. Se, qëfar kishtë dveçant kjo drejtim që ti e gjeje vetën aty?
Apo ka qenë rastishme përzjedhja? Jo, nuk ka qenë rastishme, ka qenë e kam ndru veten që në fëmiri. Mirë po këtë, do me thonë, nuk ja të regoj asko, e mbaja kështu brenda, e mbaja në vete, mbyllesha në dhome dhe e ndroja veten si një aktore, e ndroja veten në teatr, në film, mirë po, nuk ja të regoj asko, do me thonë, e mbaja krejt brenda vetes. Dhe në momenti kur unë filova, isha viti tretë në shkollë të mesme, edhe ta mam vendosa përfundimisht se unë do të vazhdoj aktrimin, edhe s'ka fuqi që mund më ndryshoj mendimin, edhe mund të shkova, edhe tash jam në rrugën për ta realizuar ndrëtime. Kjo është më kryesorja. Mirë, po si ishte ajo përballje e parë me këtë drejtim, sepse shembull ndryshe unë jam marrë me aktrim, mirë po unë thjesht kam qenë amatore, në atë kuptimin se thjesht jam marrë me disa shoqata andej këndej. Mirë po ndryshe është kur ballafaqohesh dhe me teorinë dhe me praktikën e aktrimit, rregullat të cilat i bartën këtë drejtim. Do me thonë, rregullat janë teori, praktik. Është e vërtet që drejtimi jonë ka më shumë praktik, mirë po teoria është baza. Jeni të furnizuar, do me thënë, se i përket teorisë nuk keni problemet të tila në fakultet? Por edhe kemi, edhe s'kemi, përshka këse disa prej librave nuk janë të përkësera në Shqipë. Dituria nuk ka fund, edhe ka miliona libra për të drejtim. Mirë po, jemi të furnizuar mirë, mund të themi që jemi të kënaqur edhe ka libra. Pa, mirë po, sa i përket praktikës, si janë kushtet në... Se ju, në fakt, jeni pjesë e Palatit të Kulturës, më zgaboj. Po, kushtet janë ato që janë. Më rëndësi është që ne të punojmë, edhe në të ardhmen të përmirësojmë të kushte. Më rëndësishme e gjithë kësaj është që kemi një fakultet të aktrimit për studentët që duan aktrimin dhe kjo është e bukura. Po, ndoshta do të ecim në hapat sigurt. Po. Tani do ndalemi pak tek provimet. Ju zakonisht në fund të çdo viti bëni një provim, i cili, në fakt, me anë të roli që ju keni, vlerësoheni. Në full pak për role që i ke patur deri më tani dhe shfaqjet të cilat i keni realizuar. Se janë publike për gjithë. Po, po. Do me thonë, prej vitin e parë, deri tash, kam pasur disa role. Në fillim, shfaqjen e parë që i kemi patur, ka qenë nga Anton Çehov, Tri Motrat. Po. Pastaj, semestrin tjetër, ka qenë përsërin, kemi punu me Çehovin, ka qenë, tash nuk, për momenti nuk më kujtojtë... Emri, po? Po, mirë më mundë, personajë ishte Popova, i cili ka qenë njërin dërë personajë që unë e kam dashur më shumë. Nuk e di pse mirë, po e kam dashur më shumë. Pastaj kemi punuar edhe me Shakespeare-in, kemi punuar me Tennessee Williams, do me thonë këto janë për shkollat, këto janë për zjedhura dhe si autor më të mirë që të ndimbojnë të zhvillohemi ne si aktor edhe do me thonë të zhvillohem atë brendshmen tonë. Po, dhe këtë vit, vitin e tretë, e patët që faqen? Tani kemi punuar bashkë me studentët e regjisë. Pjesa ime ka qenë, kemi punuar me Tennessee Williams dhe ndërsa tani do të shojmë me qka do punojmë. Po, më vare, do me thonë, po, viti para pra. Qka do përzjetë profesori. Po, në cilën pjesë e gjenë vetën më shumë, komedi, tragedi, ku je më shumë? Cila të pëlqenë? Nuk mundem t'i ndaj, të dhja t'i pëlqenë, po. Kuptohet se për të zhytë në rol, ti duhet ta përvetësosh rolin edhe duhet t'jesh sa më shumë vetë vetja në atë kuptim. Sa është e vështirë qash dhe t'qeshish një kosish në skenë? Nëse t'ka ndodhë. Po, ajo nuk është e vështirë. Do me thonë, është procesit cilin e kalojnë, pastaj gjera tjera vinë vetë, të qarit vinë vetë, të qeshurat vinë vetë. Do me thonë, është aj procesit të cilin ne duhet t'a kalojnë për t'a rritë dheri aty, edhe pastaj gjera tjera ato që shfaqen skenë, ato janë t'leta. Mirë po, kuptojt edhe një vitë më baronë, tani më besoj se do me ndohësh për punësim. Sa ka perspektiv këtu? Po, ka perspektiv, për atë që punon, ka gjithmonë perspektiv edhe kudo. Më rëndësi është që ne të punojmë, edhe kur njerë ju punon, zoti pa tjetër që jashtë përblem punën, duke ja hapër dyert e perspektivave. Ku e mendon ti vetën, shembol në një të ardhën e të afërt? Të punosh shembol në teatrin e Tetovës, të punosh shembol në ndonjë film, ose ku? Filmi me metrash të gjatë, shkurt? Ku do që tjetë, vetëm sa më lartë, në nivellet më të larta, aty ku une tamam e ndroj vetën edhe besoj se do t'ja rri.
Për t'ja arritur deri aty, ku je tani? Je në mes ose si je? Nuk them që jam mes, po sa po kam filluar. Se akoma jam studente, do me thënë, pasi diplomoj, atëherë do mendoj për gjërat më të larta. Tani kam si synim mirë, po ajo që tani për tani e mendoj, është të mësoj sa më shumë, punoj sa më shumë, të thithi prej profesorve atë që kam nevoj edhe atë që më duhet, edhe pastaj dyert janë të hapura kudo që unë e mendoj. Kuptohet. Unë sa e di, Enver Petrovci ka qenë semestrin e kaluar pjesë e grupit tuaj. Sa keni patur mundësi të mësoni nga ky aktor i madh? Pa fund mundësi. Domethënë, niveli ati është diçka që unë asë nuk e kam menduar, asë nuk kam mund të mendoj se mund të egzistoje diçka e tillë, ndoshta edhe pse e kam idhull. Edhe domethënë, niveli ati është të tregon një gjë. Ti kur e mëson, ai domethënë vazhdimisht kalon nivele më të larta, më të larta, më të larta, sa që nuk e di a do i mbrihet fundi ndonjëherë. Mirë, po keni mësuar besoj shumë, sepse është njëri modest dhe komunikativ me studentët. Shumë. Ai tamam ndjehesh e afërt, ndjehesh jo si profesor, student, po ndjehesh tamam i afërt, të afron, të bëhet tamam si prind. Kjo është më kryesorja. Keni patur rastin që është shembull të merrni pjesë dhe të vizitoni në fakt teatrot ndryshme kjo shqiptare ose tuaja ju si grup? Po, kemi patur, do me thonë, kur ka shfaqe, ne si grup organizohemi dhe shkojmë ndjekim shfaqet, mësojmë prej tyre, kjo. Kjo është më kryesorja. Cili është ai aktori që ti e preferon më shumë shqiptar? Profesor Enver Petrovci. Ai, më shumë, ha? Okej, mirë. Ndërsa femrat? Si të duken këtu në Tetov, shembull femrat aktore? Apo se cila është në atë mënyrën e vetë? Do me thonë, gjdo kush është e ka atë mirën e vetë, gjdo kush është i mirë për vetë vetën e vetë, edhe gjithë janë të mirë. Okej. Cili është vizioni jytë? Se i përket të ardhmes? Do me thonë, si që përmende, edhe parës janë pikat më të larta që mund t'i arrije një aktor, ose aktore. Okej, shpresoj që t'i arrish. Deri më tani, dhe besoj. Po, besojmë, sepse në një farë mënyra nuk është e rastishme, do me thënë që është fat që femrat janë inkuadruar në drejtimet të tila, sepse i kanë lënë pak anash, pak më për para. Mirë, po kjo është më kryesorja që njerëzit kanë interesim, nuk paragjykohen, e vlerësojnë, dhe kjo është në fakt një hapje sysh për femrat. Në fakt, kemi raste edhe kur paragjykohemi, mirë po të pak të ne do të shkelim për paragjykimit edhe duhet mbrim aty ku duhet. Dikush pa tjetër të bëhet viktim, që pas taj tjere të kemë pak më letë. Edhe të me thonë, jemi ne rinia që duhet të ndryshojmë gjërat, që duhet të bëjmë aktrimi për femrën si diçka të zakonshme, si gjithë drejtimet tjera, si gjithë profesionet e tjera, që mos shikohet më ndryshe. Do me thonë, jemi ne rinia që duhet të ndryshojmë rrethin. Kjo është më kryesorja, mos i shohim femrat vetëm një mësuese dhe mjeke, i shohim dhe në drejtimet e tjera. Tani do ndalemi pak tek radioja. Unë edhe pse punoj në televizion, unë më shumë dëgjoj radio, të tregu i drejtën. Dhe ne të dyja kemi shumë gjërat përbashkëta, e theksuam edhe pak më herët. Të dyja jemi kaçurele, të dyja jemi marrë me aktrim, të dyja punojmë në televizion, në fakt në media. Ti e pjesë e Radio Redit, frekuenca 88.0 MHz që unë e kam dashur shumë, të komplimentoj, do me thënë, për këtë iniciativën që e kam marrë punosh në radio. Të punosh në radio për mua është një ndër punët më të lezeqme që e kam bërë ndonjëherë, dhe ndoshta kthehem ndonjëherë. Si është kjo ndjenja, si të erdhi oferta që ti jesh pjesë e kësaj radios më të veçantë, ta themi lirisht, në Tetov? Okej, do me thënë, si më erdhi ideja. Në fakt, dikur të them se më ka kaluar në përkokë të punoj në radio, mirë po nuk e kam mendu se përshkak se i dashka jëndrave të mija ka aktrimi. Edhe rastisht ndodhi të këpëbisidoj me një shoqe edhe thash duha të punoj. Ama nuk e përcaktova se qka. Edhe e më thot po punoj në radio. Edhe unë i thëmë po në radio, mirë po unë do me thonë nuk jam e profesionit të gazetarisë. Po mundesh, edhe dhe me thonë, nisja, jo e gjetëm punën, kure synon, diçka edhe ajo arijet me njëhet, dhe me thonë, regulojnë gjërat edhe ajo arijet. Si ishte ajo përbalja e parë me radion? Ishte pak e sikletshme, normal si gjdo gjërë në fillim është e sikletshme.
Mirë po, tash aq shumë më ka hyrë në zemër sa që çdo ditë merr malli për radion. Edhe nëse tani për vikendet kur nuk shkojmë, mezi pres bëhet e hënë, edhe unë më njëherë shkoj te radioja se është diçka e imja edhe është një virus, po, në fakt. Është po tamam virus. Pa të cilën nuk mund të rish. Kuptohet. Tash na informo pak me emisionin që ti mbath dhe kur e mbas, do me thënë, si e ka emrin, çfarë tematika më shumë bisedon, do me thënë, në emision? Do me thënë, emisionet shoqërohen nga tema të ndryshme, arti, kultura, shëndetësia, top lista, pastaj ftojmë edhe mysafir të drejtimeve dhe sferave të ndryshme, gjërat tila. E kam vërejt se merë dhe shumë student në emision, është e vërdet? Po. Po. Se e bën këta, për shembu? Po, i kam marë studentët për shkak se ata kanë, edhe vetë jam studentë edhe di se për shembu ata kanë nevoj më shumë të përkrahen edhe ne duhet të përkrahen njëri tjetri. Kjo është më kryesorja. Gjithashtu, ti përveç se do me thënë se merësh me radio, do vazhdosh këshu paralelisht ti bësh dhe radion edhe aktrimin? Ose do ndalesh ndonjëherë? Mendoj se ndonjëherë do ndalem. Se është vërtet e vështirë, derisa jam për shembull edhe studente, edhe të punoj, është pak sa e vështirë për shkak se profesioni jon kërkon tepër përkushtim, kërkon tepër kohë. Edhe mendoj se ndonjëherë do ndalem te radioja, nuk e di, mirë po mendoj se për shkak se nuk mundem të mbrit të dyat në një herë. Kuptohet, po. Mirë po, mjafton që do e mbarësh si një diçka të bukur në jetën tënde, në memorien tënde, të punosh në radio. Çaste të bukura. Më mirë është të komunikosh me televizionistët me anë të radios, më lehtë, apo të dalësh në skenë dhe të komunikosh me publikun live, sepse merr feedback. Do të thënë live në publik. Cila është më e lehtë dhe më e vështirë? Për mua, dhe thoja, për mua është me letë të dalë në skenë. Ajo më duket me letë. Mirë po, kur i mëson gjëra tani edhe radioja më duket e letë, edhe nuk ka ndonjë filozofi, temi. Janë krejt leta nëse ne punojmë, nëse përgaditemi, krejt gjërat janë të leta. Është edhe tash edhe letë tjesh në emision, apo këtu në televizion? Po, tash filloj të më duket letë. Se në fillim kishe pak emocione, apo? Ok, e kuptoj. Dhe njëjtën gjë e kam përjetuar dhe unë. Në dalemi tek poezia, ti vajzë me qëfar do lloj gjë e merresh, kjo më pëlqen shumë sepse e shumë atraktive. Si, prej kur merresh me shkrime, me poezi? Në fakt, me shkrime kam filluar të merrem në shkollë të mesme. Mirë po, tamam vinte ai emocioni, e shkruaja edhe e hidhja dikund. Nuk i japja shumë rëndësi. Shkruaja edhe i humbja fletat ku i kisha shkruar gjërat, do me thënë ato momentet e bukura, edhe një ditë erdi momenti, do me thënë, kur e pata poezin, e shkruajta poezin time të parë. Edhe pastaj mora pjesë edhe të shoqata e shkrimtarve OENU me poezin, e pata recitu poezin time, ishte një ndjesi, nuk kisha përjetuar të një ndjesi të cilë për të recitu poezin time, se ne jemi mësuar poezit autorve tjerë. Po, t'i lezoni. Po, ne studentët e aktrimit mirë, po ishte një ndjesi e veçantë poezin tënde të recitosh para tjerëve. Po, dhe në fakt është mirë kur i përkrajnë talentët e ri, poetët të cilët kanë përvojë më të madhe. Mirë po, mendon për shembull që të botosh një librin tëndë, qoftë me poezi, qoftë me tregime ose diçka e njëjtë? Po, e kam menduar të ardhmen, do shojmë si do ndodhin gjërat, e kam menduar edhe këtë gjë. Po, përveç me poezi, merresh me prozë, me ese ose diçka njëjtë? Jo, me ese po, merrem do njëherë, me poezi, do me thonë, më pëlqen ma shumë poezia. Okej, mirë, shpresoj që të kesh suksese në qëfar do lloj drejtimi, qoftë aktrim. Mirë po, nëse duhet përzgjidhjen mes aktrimit, poezis edhe medjave, radios, cilën do e përzgjidhjen? Aktrimi. Po me ndu fare. Mirë po, në plan në dytë? Në plan në dytë, për shembul, tash poezin edhe radio nuk mundi t'i ndaj. Janë njëjtë? Po, se i duat të dyjat, edhe nuk mundi t'i ndaj. Okej, nuk bëjmë atër ndaje, dhe të ngelim bashkë. Mirë, atër, kjo i shpresa hashimin. Fakt, vajza shumë e talentuare, cila meret me gati se me qëfar dolloj e cila ka të bëj me artin. Fakt, me qëfar dolloj gjë e cila ka të bëj me artin. Është aktore, si që theksuam, është pjesë e medjave dhe gjithashtu. Shkruan poezi, kjo është më kryesorja. Mirë, atër shpresa, tani është kohë që ne ta bëjmë pauzën e parë për sot, do të ndjekim një pikë muzikore dhe do të rikthehemi për ta vijuar intervistën.
Ndërsa tani është koha që ne në fakt të vjojmë më tutje me rubrikën e zarfeve. Atëherë shpresa, vjojmë më tutje me emisionin. Emisioni ynë veror, ka të bëjmë me disa zarfe që janë pjesë të rubrikave që ne i kemi përzjedh, dhe që ta bëjmë pak më atraktiv emisionin. Tani është kohë që të përzjedhish njërën nga këto zarfe, këtu ka një fjali, unë do ta lexoj. Okej, ma japish? Do e diskutojmë së bashku. Jeta e një beqari është një mëngjes i shishëm, një drek bajate dhe një darkë e mjerë. Është e vërtet kjo? Nëse bën pjesë të jetën tek jeta e një beqari. Si është një mëngjes i yti? Kur zgjohesh? Varësisht se kur bie zgjohem. Ajo ka të bëje. Po. Tani më me pushime besoj se ke qenë me lirë në mëngjes dhe ke flejtë më shumë. Po, ta mam kam flejtë sa kam dashtë. Po, mirë po, kur vinë ligjeratat, kuptohet varet nga ligjeratat të cilat janë çdo ditë dhe jemi e lirë besoj. Po, do me thonë zakonisht ne ligjeratat i kemi pas orës 11-12, mirë po është e tjetërsueshme të zgjohesh pak më herët, për shkak të rrugës, për shkak të përgatitjes për fakultet. Po, do me thonë gjithë shka. Mirë po, dreka, ku të ze dreka? Dreka në rrugë, mëse. Në rrugë, apo në punë, në radio? Në rrugë, në radio, më varësisht. Se ku në fakt e ke përcaktuar, ose a i ka mbaru punë. Darka? Darka, kur jemi në fakultet, në fakultet. Vetëm, tash do me thënë, gjatë verës, më ze në shpi, mirë po, kur jemi në fakultet, derin më robje, do me thënë, kur afrota fati provimeve, dhe kur kemi prova gjatë, mund të themi se deri mbrëmë jam në fakultet. Nuk e ke problem, do me thënë, që se provat janë shumë vona, po? Po, e kam problem, se kam problem, unë pa tjetër duhet jem aty, përshka kësë është punë e ime dhe do flyoj gjithë shka. Kjo është më kryesorja, në fakt. Tani duhet përzjedhësh njërën nga këto, këtu ka vetëm një fjalë. Okej. Mu të asho është ti, atër. Ajë, bëjmë. Skena. Skena. Kush është, në fakt, kush je ti kur delë në skenë? Kush është shpresa kur delë në skenë? Jam personazhi. Personazhi. Të cilin po e kam paracaktuar. Si është ajo ndjenja kur balafëqohesh me publikun? Ka pat rast, për shembull, mund të tregosh në një rast kur je përballur me publikun ose ke haru tekstin, të ka ndodhë kjo? Jo, për të haru tekstin jo. Mirë, po do me thonë, është ajo... Në fillim gjithmonë kam emocione kur dalë në skenë, deri sa si kur të shoqërohem me publikun, si kur të ndjej publikun edhe pas taj dhe më thonë, asë që e mendojmë fare publikun... Të është bëm punën të ndë? Po, bëj punën time edhe publiku është diçka që duar të rokitje që në knaqin që nuk zëvëndsohet. Është një emocion fakti veçantë që përjetohet. Po, edhe pse në fillim zakonisht kam emocione, mirë po ato pas taj... Si këtu, kishtë në emocionë në fillim, mirë po tash. Tash jo, e u përbale me teleshikuesit, apo. Okej, mira, të shpresa ishte edhe kjo e gjitha, sa i përket rubrikave të zarfeve. Është koha që tani të ndjekim një blok muzikor dhe do të rikthejme pastaj në pjesën e fundit, ku në fakt do të vjojme rubrikën e fotografisë dhe do të përmbyllim me pyetjet me specë. Rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit, tani është koha që të vijojmë me rubrikën e fotografisë. Për gjithë ata të cilët tani janë bërë pjesë e emisionit pasdites, në studio kam një studente të aktrimit, Shpresa Ashimin, ka rloj shumë shpejt, apo koha? Po. Në fakt, zakonisht gjithë mësafirët e mi e potencojnë këtë, sepse kur u them një orë, thunë shumë gjatë do në bashkë emision. Njëjtë e dunë, ashtu me ndova mirë, po. Edhe pse nuk e thash, ashtu me ndova mirë, po thash, e pash se asë nuk e mora vesh si kaloj. Si kaloj koha, kjo është më kryesorja, në fakt. Okej, tani është koha që të vjojmë me rubrikën e fotografisë. Ishte vështirë të përzjedhësh fotografinë të ndë më të veçantë? Jo. Në bashkë të emocionit e zgjodha fotografinë. Në me thënë, në bashkë kujtimeve në mejat bukura e zgjodha fotografinë. Kjo është më kryesorja. Këtu jem?
Do me thonë, këtu është të shoqata e shkrimtarve ONU, ku më kanë ndarë mirë njohje për poezinë time të partë të cilin e kam recituar. Poezia titullohet Kur ndjej lumturi. Edhe ajo momenti kur e kam shkruar poezinë ishin çaste euforie, të them, çaste të cilat tamam kur i ndjen ato nivelet më të larta të lumturisë, edhe më rëndësishme gjithë kësaj është kur unë i kujtoj këto momente, i kujtoj momenti kur unë e kam shkruar poezinë time edhe momente të cilat nuk zëvendësohen. Kuptohet, dhe kjo fotografi të kujton çdo erat moment. Po. Zakonisht i shkruan të bukurës, lumturisë, apo edhe vuajtjes? Vuajtjes, jo. Jo, pse nuk bën pjesë tek sirtari jo, ta themi kështu? Për shkak se vuajtja nuk ekziston. Vuajtjen e krijojmë ne. Nëse krijojmë ne gjërat bukura, nëse krijojmë çastet bukura, edhe i përkushtohemi lumturisë, ajo gjë do të ndodhe vërtet edhe për atë gjë do të shkruajmë. Shumë e vërtet dhe shumë inspiruese, në fakt. Okej, tani është koha që të vijojmë tutje me rubrikën e pyetjeve me spec. Atëherë shpresa, koha për pyetjet me spec, diçka e shkurtër dhe strikte në përgjigje. A je hapur me shoqërinë sa i përket eksperiencave të ndryshme në jetë? Po, jam shumë e hapur. I ke të veçuar shoqërinë në ngushtë gjërë ose me gjithë rinë online njësoj? Nuk jam me të gjithë njësoj, do me thane kam rrethin tim më të ngushtë, mirë po edhe me tjerët jam e afërt. Cila është pika jote e dobët? Haresa. Gjdoherë? Gjdoherë, haroj shumë. Kështu, zakonisht haron për shembul se i përket diçka që e mban mend ose haron vënohesh në punë ose diçka njërë? Jo, kur është fjala për punë, për gjera, do me thonë që kanë rëndësi edhe për gjerat kryesore, nuk haroj asë njëherë, do me thonë jam gjithmonë aty. Mirë po, për gjerat vogla, haroj ku e kam telefonin, haroj gjerat, do me thonë gjerat kështu, im të sirat vogla, unë gjithmonë i haroj. Edhe asë njëherë nuk mundëm të mbajme në se ku e kam një gjë. Mirë, pse jetojmë, shpresa? Pse jetojmë? Jetojmë për shkak se dikush në ka dhonë jetën, dikush në ka kriju për që ne të jetojmë, edhe jetojmë për të punu, edhe për të knaqë krijuesin tonë. Kush merret me punët tona? Ne? Ne me punët tona? Të tjerët merren me punët tona? Kush ka kohë, merret. Kush nuk ka kohë, nuk merret. Nuk merret, mirë. A i ha, thojtë? Po, në rastet të sikletshme. Po? Po, nuk të kam pa, sot duke i ngrënë thojtë. Jo, sot pak e kam vrojtë, veç shtu. Duartë, mirë. Cili ka qenë momenti ma i sikletshëm në skenë, edhe në radio? Në skenë nuk kujtojtë kem pasur ndo një moment sikletshëm. Derisa, do me thonë, derisa është ai momenti i parë, derisa balafaqohesh me publikun, pastaj bëhë diçka jotja dhe nuk e ke problem. Mirë po në radio? Ka pat rast? Në radio po, do me thonë, e kam fillu emisionin edhe sa kam njësë op blok truri, edhe s'kam të tas gjë që ka të them edhe ajo ka qenë një rast i siklet shumë, mirë po nuk ka ndodhë mo. Po, në radio është mirë sepse shikues ose dëgjuesit nuk shohin se si ti reagon, nërsa televizion është krejtësisht e kundërta. Cili është mysafiri në emision që e bë pishman që e ke thirë? Asë njeri. Seriozisht? Dheri më tani sa mysafir ke patë? Nuk kujtoj me numër, mirë po të gjithë që i kam pas për zjedhur. Nuk ton se cilin, apo? Jo, do me thonë, i zjedhik janë njerës të mirë filt, njerës që meren me artë, njerës, do me thonë... Që ka një bagaj prapa vetës. Mirë, më mirë të të pyesi, më mirë të pyesë është ti, apo të përgjigjesh? Këtë rast ti me mysafirët dhe tani si e si mysafire? Është më letë pyesish. Mirë, po është më mirë të përgjigjes. Kjo, mirë. Libri fundi që e ke lexu dhe në shpjego cili ka qenë? Libri fundi që e kam lexu është Zonja me Kameljet. Për shfarë bëhet fjalë, nëse... Bëhet fjalë për një mantenut, të themi kështu, më lirë nëse si autori është shpreh mantenut, Margarit Gothje, është një vajzë e cila... Jetën e ka mund të themi të qëthurur, përshkak se ajo i referohet, do me thënë, jetës të qëthurur,
birizikeve këtyre gjërave edhe luksit. Po, luksit. Edhe ajo bëhet e mbaruar prej këtyre gjërave edhe saqë edhe dashnorët që i ka, ajo do me thënë, i ka vetëm për gjëra tila. Mm-hmm. Po, një diçka edhe shumë në fakt inspiruese për gjithë femrat të cilat preferojnë luksin dhe jetën e luksit. Do me thënë, nuk është ajo gjithçka. Kuptohet, kjo mund të jetë, në fakt është ndoshta edhe mesazhi i librit. Po. Zakonisht lexon se të kam parë në rrjetet sociale, preferon librat apo? Librat më janë bërë diçka pa cilën nuk mundem të jetoj. Mm-hmm. I don shumë. Shumë. Nuk mund t'i ndash. Mirë, dhe e fundit, a ke marrë ndonjëherë telefonata të mistershme? Po, si jo. Shpesh, a? Shpesh. Si janë a shkallon ato? Duke mos e hapur telefoni. Vetëm aq. Po. Mirë, bravo. Ishte e gjitha, në fakt, shpresa. Faleminderit, ishte një kënaqësi të kem këtu. Çdo herë unë jam e hapur me studentët e çfarëdo lloj drejtimi që të vinë dhe debatojmë temat të ndryshme, qofshin ato temat të cilat i prekin ato çdo ditë, qofshin temat të mira, pozitive, siç është rasti sot. Suksese. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Nëse don të shtosh diçka për fund, ja ku e ke ekranin, mund të japësh një mesazh për gjithë ata të rinj të cilët nuk kanë se ku të inspirohen për të vazhduar atë që duan. Okej, unë një herë të falenderoj që më mundsove të jem pjesë e misionit tuaj pas dite me ju, ndërsa mesazhi im është për të gjithë të lexojnë sa më shumë, të ndjekin ëndrat e tyre edhe të besojnë në to që mund të arrihet, sepse gjithçka në botë mund të arrihet. Kjo është më kryesorja, më avion vullneti dhe dëshira për të arritur. Okej, suksese edhe njërë. Faleminderit. Ishte pra kjo pjesa e intervistës, sa i përket emisionit pas ditës, është koha tani që të vijojmë më tutje me blokun muzikor, do të rikthemi pastaj për të vijuar në fakt me kronikat të cilat i kemi përgatitur ne për ju sot.